Të rinjtë e forumit të rinor të Partisë Demokratike në Pogradec kanë qenë pranë personave të strehuar në qendrën sociale nga bashkia e Pogradecit për të përballuar temperaturat e ulta. Të rinjtë e FRPD-s kanë dërguar pranë këtyre personave ushqim me shenjë sensibilizimi për të qëndruar pranë këtyre personave të braktisur dhe të pastre. Të rinjtë shoqëroheshin edhe nga kreu i Partisë Demokratike Dega Pogradec Kasem Galla. Së bashku me të rinjtë e forumit rinor sot ishin pranë personave në nevojë të rehabilituar nga bashkia Pogradec në ambientet e qendrës sociale. Ne zgjodhëm të ofrojmë një ndihmë modeste, por me një dashuri të madhe, e cila shpresojmë gjithashtu të shërbejë edhe si një mesazh sensibilizimi, i cili vetë theksim tek fakti se sa më shumë humanizëm, aq një shoqëri aq më të mirë do të kemi. Ky gest sensibilizimi nuk do të jetë i fundit, kanë deklaruar të rinjtë e FRPD. Ata thanë se të tjera ditë do të jenë pranë këtyre personave në nevojë, ndërsa apeluan që qytetarët dhe bizneset të jenë pranë këtyre personave nevojtarë në këto ditë të ftohta.